Përshëndetje, jam Reni Alenti.com dhe kjo është video nëmër 5 mbi mësimin mbi AutoCAD. Në video më parashme pam se të vizatonim disa forma duke përdorur command line. Në këtë video do të përdorim përsëri command line, por do të vizatojmë disa forma gjeometrike si për shembull katror apo forma të tjera. Do më thënë me kende të specifikuara. Nëse duham të vizatojmë një katror, nuk do të bëjmë, klikojmë dhe të bëjmë kujdes nëse e kemi pozicionuar saktë 90 grad, depse në këtë pik kemi një funksion që quhet snap. Snap pra ngjitet kur është 90 grad, por nëse do të fiknim atë snap, nuk e kemi iden se ku i bie 90 grad, nëse nuk do të shikojmë sakt formën e vizës, por ajo që na nevojitet në këtë rast është një funksion i AutoCAD që quhet ortho mode, që mund të aktivizojmë me butonin 8 ose nëse do të poziciononi mouse-in në këtë pjesën e komandave dhe të aktivizojmë, si shikoni u bë më blu. Kjo çfarë do të bëj? Nëse shikoni do të snap, do të thënë do të ngjisi vetëm kur është 90 grad, kur është mouse-i arrin drejtimin 90 grad. Pra, si shikoni ose më sakt nga pika që nisemi do të formojmë një kend 90 grad me atë tjetrin. Pra le të klikojmë pesë njësi dhe vizatojmë një katror. 5 enter 5, mbajmë poshtë për të vizatuar prapë, enter, 5, japim 5, enter, dhe tani klikojmë close. Si shikoni, ishte fare thjesht të vizatonim një katror pa që nevoja të shqetësohemi për të matur sa grad është ky kendi apo ky kendi tjetër i katrorit. Gjithashtu, kemi një funksion tjetër mjaft të nevojshëm në AutoCAD i cili është polar tracking. Polar tracking aktivizojmë butonin F10 nga tastiera dhe nëse do ne do të aktivizojmë F10 do të shikojmë se ortho mode do të fiket. Pra nuk mund të kemi të dyja këto të aktivizuara, ose polar tracking ose ortho mode. Polar tracking është e njëjta gjë që bën ortho mode, po vetëm se ka kende të ndryshme. Pra, nëse ne duam të vizatojmë me marim command line, nëse do të vizatojmë me kende të ndryshme, ortho mode bën të njëjtin gjë. 7 njësi, jo, ishim mouse-i nuk e mbajtëm drejt siç duhet. Si shikoni kemi një këtë snap. 7 njësi, 7 njësi, 7 njësi dhe në këtë pjesën këtu dhe më pas klikojmë close. Por nëse duam një kënd 45 grad, si do të veprojmë? Atëherë klikojmë klikim të djathë mbi polar tracking dhe zgjedhim 45 grad. Njëjtin gjë duhet të bëjmë dhe për 30 grad, dhe si shikojmë kemi këtë disa kende të preimpostuara këtu në këtë veglën që quhet polar tracking. Dhe njëjta gjë është dhe me këtë funksion, por këtë rast nëse marrim përsëri line dhe si shikon a kemi një snap, pra një ngjitje kur jemi 45 grad. 5 njësi dhe këto 5 njësi 5 njësi dhe më pas mund ta mbyllim. Pra ishte fare thjesht duke përdorur këto dy veglat, ortho mode dhe polar tracking, për të specifikuar kendin që ne dëshirojmë për format tonë gjeometrike. Faleminderit që na ndoqët dhe mirë të gjofshim.